mirë, pra, e nisëm kështu ndryshe, hapësirën tonë të gatim, tani jemi gati për të nisur me recetat që do të konsumojmë në drekën e sotme, këtu në Reze Dielli. Na shpjegon Albana recetën si... Pra, kemi një pul... Kemi një pul, po çfarë pule? E, po çfarë pule? Pulpindos! Pulpindos! Nuk rritet në Himalaje, jo, jo, po rritet në lartësi mbi 800 metra lart nivelit të detit. Këtu, në këtë pulën pindos që e shikoni, anvisat janë aq të zgjuara, sa që çdo që të them unë, nëse unë do të them diçka jo korrekte, që unë nuk e them sepse nuk ka shans, e kuptojmë vetë. Po shiko, ngjyra. Më tepër ta dallojmë kur ta pjekim apo zjejmë. Po jo, është direkt ti e kupton ngjyrë, nuk ka nevojë fare, nuk e kupton fare. Hapi parë. Në pjekje si do jetë? Llokum pa arra. Jo me arra, sepse nuk ka arra. E shoqërojmë me perime, dhe perimet çfarë janë? Janë patatet, finoku, kërpudha, specat, patjetër që është një qep, domate, karot, sikurse hudhra, mustarda, pekmezi, krip, sheqer. Që thashun sheqer, po është vetë për mjalti. Unë mjaltin e kam diku këtu, Niki, që duhet ta marë. Po mirë, ja, që të direkt. Regulojmë edhe shien, perimet i ke bërë gati. Ja, edhe i kam të gjitha këtu. Pra o, të në regull, që të gjitha në regull. Dhe me ndimën e një limoni këtu, o, a shumë bukur, a shumë bukur duket. Me ndimën e një limoni që unë do bëjë spërkatjen. Po është ne do marë i mikserin e vogël, dhe unë këtu do të vendosë. Fillojmë tani me... Të marë do rezat. Perimet që vendosen të parat. Do të marinohet fillimisht apo jo? Pa tjetër. Pra, vërtet janë, erzat janë të shumta, por japin shumë shije. Erzat janë të shumta, por japin shumë shije. Shiko, nuk është se i kemi rënduar, apo janë erzat që nuk gjenden në... Ja, këtu ne do të shtojmë. Hudrën. Shtuam hudrën, e përzijim bashk me... Mustardën. Një lugë madhe me mustardë. Më duhet e gjithë masa dhe ka një sqarim për kripën. Pa tjetër pekmezi. Dhe pekmez për kokë të pekmezit. Dhe këtu. Oke, dhe... Mjaltin. Një marinim disin dryshe, për atë marinimi që ne flasim në përdiqëmërin. Dhe është vërtet një marinim ekstra për këtë pulë. Sa të thëhet, dëmë thëmë të marinim e ke zhjithë renkas për pindos. Vetëm për këtë pulë, po. Mirë. Piperin. E edhe krypa. Tu të shtoj pak e skrip. Pse? Në varsit të mustardës që ne kemi, nëse ne mustardë ne kemi pikante, ne nuk na duhet krypë. Nëse mustarda është e ëmbël, sepse janë tre loje, e ëmbël, është djeksja, dhe tjetër qëfar ëmbëra, djeksja dhe pikantja, po, të treja këtu. Do të shtoj vajnë, op, e të gjitha këto, unë i kaloj këtu, do t'i vendosë në vëndin e duhur, si kurse kam edhe... Edhe lëngur e limonit. Limoni mund tani Niki, do t'a japë t'a bështi që unë mund t'i prek. Pra edhe njëherë, që fa shtuam? Shtuam pudrat, mustardën, krip piper të zi, pekmez, mjalt, do të shtojmë edhe limonin. Këtu. Kjo është salca që do të marinoj dhe do t'i japi shumë shije gatimit. Patatet i kam vendosu këtu. Nëse ju keni dëshirë, t'i vendosi patate baby, për disa që duan me ekstra, i shkon akoma më së miri. Do thoni ju, së unë kam të shprejnë ti me gjithmonë një legendari që tim do thoni ju. Po pa tjetër që ju thoni, që lidhje ka patatja vogël baby me patate në madhe? Po, është me vogël, është me freskët. Normalisht, një 15 vjeqare nuk është nësë edhe me 50 vjeqare. Direkt su shkon. Aman me aman këmi gjenë, i them unë vetës. Kam të finokun, pra i kam të prera në masa, në pjesë të më dha. Prerje të më dha. Qepën, me intereson të jetë, ka që e madhe. Shiko, ti e madhe, e hapur, po. Aman, me vendosë pak të se mu bën duart nga... E di. O nga mjalti, o nga bravo. Sa të këbëhet salca dhe... E kemi gati, salcën. Kripën. Kani unë e kam këtu, op, opa që të gjitha unë do t'i... Tasat bëshatise në qasë. Opa, opa me nga dale, pushti bleu, op, ato sandale.
edhe i ke shumë të bukra. Të ti pashë, kur yre. Këtu do të shtoj. Nuk të shpëton asin gjesh, do të pratë limon se ke ndër. Patës, mi, me je patë. Një soj, besoj, ka një lëngun. Tani, të lutem, edhe pak krip, atë kripa. Ja, të parën shumë të këtë. Jo, më karën shumë, po i kam lëmbetë me një vënda të. Sepse i duhet të gjitha perimeve të marin edhe aromat, po edhe kripën e nevojshme. Vajnë. Dhe me limonat që në mbeten, asnjë nuk i hedhim pa u marrë gjithë lëngun që ato kanë, duke punuar të duart, duke i forcuar thojnët. Është mirë që limonin, sigurisht e përdorim e vetëm për tek duart tona, për t'i mbajtur ato të buta dhe është një ushqy shumë mirë duke qënë se ka praninë e vitaminës C, por edhe tek sytë. Ma mos e ka marrë të vogël këtë? Nuk është nevoja që t'afrojemi, unë nuk e hedh limonin, pa ja marrë gjithë lëngun, gjithmonë e përdorë për duart. Ma me qëka të tepsin e zesë, të lutem. Se syrim ka qënë me i madhë në perime, a gjë duan, po të është me vogël, po, tavën e ka marrë. Ti ke marrë të voglën, po, ku ta gjë unë tepsin e zezë. Ja, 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 është tepsia e zezë aty që kemi ne, ajo aty, o, direkt, ja. Këtu, pra si që kemi prerë specat në këtë matësi, edhe unë, po, ku shkoj, ma ju, ku shkoj unë me tepsit voglë. Me pull pindos, me një tepsit të voglë, vështirë. Do këtë të thellëm? Këtë dua shti pa problem, këtë dua shti. Ja, mirë, se vendosim. Tani, të gjitha këto perime, unë, o, i vendos, një sekundë, se dhe mua më rëshasin duar. Ja. Pra, perimet i marinua më vete. Perimet e thonë të jenë njyra njyra. Pinok, kemi spec të kuq, specie shil, pomodorini, qep, patate, kërkuda. Ja, ku e kam pullën këtu. Nuk do të marinoj fare asë me krip dhe asë gjë sepse kemi marinimin që unë e kam këtu dhe më duhet ta masazhoj. Nëse e mbani mend, herën që shkoj, përgatitëm një tjetër mënyrë marinimit të pulës. E di që të rëshasin duart është, e di që është. Edhe unë punët e vështira. Mund të lyesh aty të perimet atë thikën ashtu që të më japë. Jo, mua më duhet të këtu, të perimet nuk më duhet absolutisht. E vendosim. Ja, një masazhim, një marinimi mirë. Bile, s'u do bëjë këtë gjë këtu, një sekundë, op. Këtë mundësi që çdo pjesë e pulës të marinohet, të marishije. Pra ne themi marinim, që do thotë, shijohet më mirë kur kjo salca që ndron pak aty. Patatet nuk më duhet të marinuara, fare. Kjo salca u përgatit vetëm për pulën. Mire, mirë. Mirë aty dhe... Si një bebe? Që i bën atë masajin për dushit. Pa, pa. Pa tjetër që i duhet masaj. Pa tjetër që i duhet shumë shumë mirë masaj. Nëse ju doni, shumë shumë mirë. Brënda. Pra e gjithë kjo mas. Masajot brënda. Nëse e haruat... Ose nëse mba një mëndë, unë ja kujtoj me birën, që birëa bën zbutjen. Pa, do të vendosë është sërish mbi kanaqe birë, jo, është tjetër model. Ashtë kjo është, ajo ishte më zëjlik, kjo është në... Dhe sa ndikim ka pikërish marinimi dhe salca. Në gjitho pindos që do marim, nëse zbulojmë dhe sjellim një salcë të re, shia që do të ketë është komplet ndryshe, ose shoqërimi bën të vetën. E mirat, mirat është. Freskia dhe ajo që ka ne themi vazhdimisht për zojqët dhe pulat pindos, të cilat janë dhe vinë nga zonat të larta malore, pra ku ato rriten ushqen dhe qëndrojnë mësë shumë ti në natyrë dhe është e rral të gjesh shpend të tila, që të kemi mundësi të shiojmë për freskin dhe që kanë një mish të shishëm, ndryshe nga pullat e tjera me cilat imi mësuar, dhe përpishemi që të sjelim, ta kemi sa më pranë pindosin, sa më shpesh në guzhin, por në duhen
Receta, me çfarë ja, kombinojmë, na duhen kombinimet salcave. Dhe një prej tyre është kjo e sotshme, që ne nuk e kemi përgatitur ndonjëherë me këtë lloj salce, ndaj le ta përsërisim. Çfarë sollëm të re sot me pulën e pjekur me salcë mustarde dhe perime? Një pul pindo si duhet, 2 lugë gjelle mustard, 2 lugë gjelle pekmez, një limon, jeshil, po edhe nëse nuk e keni, si që patëm në limonin e zakonshëm. Kemi 3 thelpinj hudhër, 6 apo 7 patate, 3-4 speca me ngjyra të ndryshme, 5-6 domate të vogla, një qep, një karot, një finok, 3-4 kërpudha, 3 lugë gjelle vajulliri, kryp, piper i zi. Pra, kjo është marinimi që i bëm pulës, po ju si e marinoni pulën, si e gatuani atë. Do të kemi mundësi që ta vendosim tani të piqet e rrëmbeva kështu me vrap, se